Ministri në detyrë Albin Kurti gjatë vendosjes së gurthemelit të banesës së parë në Istog, theksoi se ky projekt synon qasjen në banim të denj, të përballueshëm dhe gjithë përfshirës për të gjithë qytetarët, bazuar në gjithë përfshirje, në mos segregim dhe diversitet. Do të ketë 4 tipet banesave, banesa me 53 metra katror, me 66 metra katror, me 77 metra katror dhe me 87 metra katror. Kriteret që duhet t'i plotësojnë ata që do t'i përfitojnë këto banesa është që të mos e kenë problemin e banimit të zgjedhur, dhe me që bëhet fjalë për çifte të reja dhe prind vetushqyes, njëri prej prindërve të çiftit të jetë në moshën 37 vjeç. Ministri në detyrë Liburnaliu theksoi se banimi i përballueshëm do të jetë i kombinuar me banim social, ndërsa banimi social do të jetë në pronësi dhe menaxhim të komunave. Dhe stoku i banimit social do të menaxhohet nga komunat. Pra 13 banesa në këtë rast nga 65 sosh do të jenë të banimit social, me që rast kategoritë e banimit social varësisht për i kategorisë ku janë, do të kenë mundësi që të shfrytëzojnë banesa sociale me qira simbolike ose qira në raport me gjendjen sociale, pozitën sociale në cilën ata janë. Ndërkaq kryetari Ferati u shpreh se është shumë i gëzuar që komuna e Istogut është e para që po fillon me këtë projekt. Kemi aplikuar më herë në thirrje dhe kemi mërri me konkret procedurat fal punës mirë që ka bërë dhe drejtori i urbanizmit edhe me qenie sociale edhe komunikimin që ka pas shkëlqyeshëm me Ministrinë e Ambientit në këtë rast, edhe kam mërri me u kapitalizuar për çështën me fillimin e punimeve të këtij projekti që do të jetë e rëndësisë jetike për qytetarët. Ky projekt është një bashkëinvestim i Ministrisë Mjedisit Planifikimit Hapësinor, ku komunat kontribojnë me lokacionin dhe infrastrukturën e nevojshme përcjellëse, ndërsa Ministria realizon investimet kapitale, përkatësisht projektimin, mbikëqyrjen dhe ndërtimin në vlerë totale mbi 32 milion euro.